Qysh para orës 15, bordi kishte dërguar vendimin e tyre për shkarkimin e shefit pra të shërbimit spitalor klinik universitar, zotit Basir Sediu, tashmë ish drejtorit, duke emruar për kohë të përkohshme deri në zgjedhjen e drejtorit të ri me konkurs të rregull, infektologun e klinikës infektive, dr. Valbon Krasniqin. Sipas vendimit të bordit, drejtues të SHSKK, i cili ishte emruar nga qeveria Kurti, kanë gjetur një mori gjetjesh nga raporti auditorit, pra një listë e gjatë e shkeljeve dhe paraguj sive që i kanë konsideruar që ka kryer zotri Sediu. Një ndërto në pika arsytimi të bordit nga kryesusi është ilustruar çështja e flaksimilit, falsifikimit të flaksimilit të zotrit Sediu, i cili është vetëm mjek specialist internist dhe ai ka falsifikuar duke e bërë në atë kardiolog invaziv ku për këtë ka gjetur këtë shkelje dhe ka evidentuar duke e shqiptuar edhe gjop edhe oda e mjekve. Dërka që gjetje të tjera kanë të bëjmë lidhur me menaxhimin e shërbimit spitalor, një ndërtuar që e kanë cilësuar në rand të parë që shërbimi spitalor klinik universitar, menaxhmenti në fakt nuk i ka marrë seriozisht dhe nuk i ka trajtuar seriozisht gjetjet e raport auditorit të brendshëm dhe nuk i ka përfilluar rekomandimet e tyre për të përmirësuar situatën dhe për të bërë diçka më mirë. Ata kanë kritika dhe sa i përket strukturës në të organigramit të SHSKK-s, pra menaxherëve, pozitave të cilat kanë qenë të avancuar që kanë thënë që nuk janë bërë në status në përputhshmëri me statutin e organogramit të SHSKK-s. Vretje kanë dhe të gjetura në këtë arsyetim të bordit dhe në raportin e auditimit të brendshëm kanë gjetur që ka pasur njerëz të moshave të reja të cilët janë ngritur, janë avancuar në detyrë, duke mos pasur përvojë në këtë aspekt ku kanë marrë paga edhe për këtë pozitë. Gjetje në shpenzimin e buxhetit për shpenzimin e vetura zyrtare, më pas kostot e investimeve të cilat nuk janë shifra, të cilat në fakt nuk i ka arritur ti argumentoj bordin se si kanë shkuar to investime. Disa prej tyre janë cekur si klinika e ginekologjisë me rinovim me një shumë prej 4.5 milion eurosh, më pas banatoria qendrore në një vlerë prej 0.5 milion eurosh dhe investimet të tjera ku kanë thënë që nuk planifikimet për investime nuk janë përputhshmëri me ato të cilat janë investuar, pra ato planifikuar dhe ato investuara ka një diferencë mes tyre. Një ndërto gjetjet është dhe një komunikim, një koment kështu i bordit ka qenë nuk ka pasur bashkëpunim të mirëfillt mes tyre dy institucioneve në fakt, me që nuk është sipas bordit, nuk është përgjigjur mjaftueshëm dhe nuk ka dhënë sqarim mjaftueshëm kreu i SHSKK zotri Sediu në atë kohë sa i përket kërkesave të bordit. Këtë raport që kanë analizuar përgjatë 11 mbledhjeve që i ka mbajtur ky bord i ri, i sapo i emëruar disa muaj më parë, e ka dërguar me datë 22 qershor tek ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj. Ndërkas zotri Sediu ka dhënë disa prononcime pas disa orë të shkarkimit të tij. Ai e ka quajtur shkarkimin e tij të pavendim të padrejtë dhe politik, aq më tepër në rrethana të pandemisë ku ka angazhim të madh sipas SHSKK-ja dhe sipas bordi nuk ka kontribuar as pak në menaxhimin e kësaj situate të pandemisë, vetëse e ka penguar. Madje ai ka bërë me dije që nesër edhe mund të thrasë një konferencë për media dhe të sqarojë për situatën, të reagojë me që sipas zotrit Sediu tashmë ish shefit ai ka bërë punë të mira të cilat i ka përmendur disa prej projekteve në SHSKK si suksese. Ndërkësh ne po ndëlidhemi me situatën aktuale me pandeminë, jemi këtu pranë klinikës infektive tashmë sa po e shoh edhe një mjet transportues të bartjeve të viktimave të vdekur nga COVID-19, kompani kjo që është e kontraktuar që prej fillimit të pandemisë, derisa nuk kemi informacione zyrtare, mirë po me paraqitjen e tyre këto dhe forcave të rendit, atëherë apo bazohemi që këtu ka të vdekur. Nga burime jo zyrtare marrim kuptojmë që dy realisht kanë vdekur gjatë ditës në klinikën infektive. Ndërkësh numrit të hospitalizuarve në tërsi në SHSKK, duke i përfshirë dhe klinika tjera përveç klinikës infektive, janë 144, 111 prej tyre janë në të shtrirë në klinikën infektive, 55 prej tyre po janë në asistim të oksigjenoterapisë dhe dy janë në mjekim intensiv në gjendje të rënë për kujdesi intensive. Ndërkësh nën pacient janë të shtrirë në raportin mjekimit intensiv i cili është bërë tashmë në qendrën sportive, ku 2 janë të intubuar dhe 24 të tjerë janë të konfirmuar me COVID-19, të cilët po trajtohen në klinikën e pulmologjisë. To ishin të gjitha të rejat e fundit sa i përket klinikës infektive, gjendjes pacientëve dhe zhvillimeve të reja edhe nga ana menaxheriale në SHSKK. Kushtrim? Presha ka një zhvillim të ri përsa i takon informacionit që sapo e shpalose një detaj, nëse mund të citojmë në kryetarin e komunës Podujeve, zotin Nexhmi Rudari, tekson se ka vdekur
një i prekur me COVID nga fshati Laush i Podujevës. Ky është konfirmimi që erdhi krejt 2 minuta më parë. Pra bëhet fjalë për një qytetar të komunës Podujevës me pikëllim mora lajmin për ndarjen nga jeta të bacës Sheshir Osmani nga fshati Laush i cili ishte i diagnostifikuar me COVID-19. Por për ta përmbyllur këtë lidhje, për arsye se do të vijojmë më tutje natyrisht me masat e reja ndaj pandemisë, masat e qeverisë së Kosovës, cilat janë të reja të arbresha përsa i takon vdekjeve të dyshimta gjashtë që ndodhën një ditë më parë. A ndërlidhet edhe shkarkimi i zotit Sejdiu me këtë çështje apo cilat janë zhvillimet e fundit ose informacionet e fundit që i posedon? Në vendimin që i kemi siguruar pra nga bordi që është dërguar dhe zotri Sejdiu dhe antarëve të bordi dhe sekretarit të bordi të SSK-s, nuk ka të bëj lidhur me vdekjet e fundit të dyshimta, që dje ishte më të vërtet një situatë jo e këndshme edhe për neve mediave dhe gjithë qytetarët po besoj. Mirë po, çfarë kemi informuar është që edhe vetë policia, forca të rendit në raport 24 orësh e ka konfirmuar se 6 trupa të pajet pra viktimat COVID-19 janë dërguar me urdhër të prokurorit për obduksion si vdekje të dyshimta. Informuat këtë që kemi posëduar që nga dje dhe kemi thëmë për shikuesit tonë. Pra nuk ka të bëj vetëm me vdekjet e ditës së djeshme, kjo përfshin edhe disa vdekje të ditës së shtunë. Janë 6 në total që do ju bëhet obduksionet, për cilën kemi marrë informacion që ende nuk kanë filluar dhe i kanë dërguar strishot për COVID-19, me që është rregull protokoll edhe tek mjekësia ligjore kjo pjesë. Ndërkaq që dim që prokuria themelore Prishtinës ka filluar hetimin lidhur me këto raste, ndërkaq prapë ka qenë pamundur nga SSK të marrim ndonjë version se cila është dilema, ndonse sot ishim në Ministrinë e Shëndetësisë dhe ata prapë propozojnë që të jenë në këtë situatë të mos kenë konkludime apo verzione dhe t'ju alojnë organeve të hetuesis zbarjen apo rrethonat se si kam vdekur ta pacient, a ka qenë vetëm për smundjeve apo ndë një neglijense apo lëshem tjetër, duke ditë që kemi disa numrat vdekjeve, gogja shqetsuse dhe ditëve të fundit, ndërkash në raportin, në komunikatën, në faktin se uzi komtarë shëndësis publike, gjatë ditës të djeshme, u kuptuan që kanë qenë 9 vdekje gjatë djelës, sepse numri total kaloi në 75, na gjatë ditës kemi raportuar që kanë qenë 4 vdekje të dyshimta, të cilën na konfirmoi edhe sot Ministria e Shëndetësisë. Më pas një qytetar i 5 ka vdekur nga Rauveci, të cilën e konfirmoi edhe vetë kryetari i kësaj komune, ndërsa për vdekje të tjera që i bie edhe 4 të tjera nga Ministria na u than që kanë ndodhur pas orës 17 e tutje.